Andëm shpirtin për të mbrojtur kishën. Ato nuk janë fakt, janë 24. Në këtë koncept do të kërkoja ju të përcillni shkëlqësisë të papës dhe të thoni atij që në Tiranë dhe në Trojë qiptarë ato e duan. Edhe të di Albanians, especially those that live in the Ne në fatë se që e bine mirë historinë që kënë arru. Very much the body. Thank you very much. Jemi në 6-7 shtete, por kemi një problem. Problemi është me Grekët, ndërko afër kemi presidentin e Republikës Çamërisë të numër Gim. Greek Republic, because of the Çamëria. Nuk shpresoj se të kuptoj autoritetin tuaj diplomatik. Representing the... Për ta prezentuar. Njëkohësisht kemi dhe ministrin e mbrojtjes të Republikës Çamërisë. Minister of Defense of the Çamëria Republic. Do desha të përcjelli papës nga deputeti deputeti i Kuvendit të Republikës Çamërisë. And this is the president of the Republic of Çamëria. Ta përcjellni shqetësimin se genocidi grek mbi çamët ka qenë i jashtëzakonshëm. Ai kalvar gati si Jezu Krishti. Attention for the genocide that was happened from the part of Greece on the Samaria people. The land on which we live today is from God. Mm-hmm. Yes, we are just passengers. Yes, okay. Good. Ne kemi besim në plot, për cilja papës nga presidenti Republikës Çamërisë.